I menjëhershëm ka qenë reagimi i Kroacisë, e cila është shprehur se nuk ka asnjë interes për çështjet e brendshme të Serbisë dhe aq më pak të jetë një lloj kukulle që të rreq fijet prapas skenës për të nxitur protesta, deklaroi kryeministri Andrej Plenković. Sipas Plenković, Kroacia ka si qëllim të vetëm marrëdhënien e qëndrueshme në fqinjësi. Përkundrazi, qëllimi ynë është marrëdhënia e qëndrueshme e fqinjësisë. Në këtë kuptim, presim nga Serbia të tregojë një dëshirë të sinqertë për mbrojtjen e të drejtave të pakicave kroate në Serbi, ashtu siç Kroacia është e përkushtuar kur bëhet fjalë për pakicën serbe në Kroaci, është shprehur ai. NATO është aleanca ushtarake më e fuqishme në histori dhe Kroacia gëzon mbrojtje brenda sistemit të saj të sigurisë kolektive. NATO është gjithashtu një aleancë mbrojtëse dhe si e tillë Kroacia nuk ka qëllim agresiv ndaj askujt. Megjithatë, raketat hipersonike që ka blerë Serbia nuk shërbejnë për mbrojtje kundër ajrore, por për sulme me rreze të gjata ndaj objektivave toksor. Ndaj njoftimi i NATO-s për këtë kërcënim ndaj aleancës është një procedurë normale dhe në bisedime me aleatët tanë do të gjejmë një zgjidhje të përshtatshme, ka theksuar kryeministri Plenković.